Pavarësisht premtimeve të radhës të Federatës Shqiptare të Futbollit, si në prag sfide me Zvicrën do të shmangeshin problemet me shitjen e biletave. Dita e parë e daljes në tregë e biletave për sfidën e së premtes në mbrëmjen e Qemal Stafa ka treguar totalisht të kundërtën. Dy pikat e konfirmuara nga FSHF për shitjen e tyre, biletaria tek stadiumi Qemal Stafa dhe pika tjetër e shitjes tek rruga e barrikadave, kanë shpërndar bileta ditën e martë për jo më shumë se 2 orë, duke nxjerrë në treg afro 3000 deri në 4000 bileta. Pra afërsisht 1/4 e kapacitetit të stadiumit Qemal Stafa. Siç ndodh zakonisht, personat abuzues kanë blerë një numër të madh të këtyre biletave dhe më pas i kanë nxjerrë në tregun e zi, duke i shitur me çmime 25 deri në 50% më të larta se sa çmimet zyrtare. Kështu një bilet pasportave që normalisht kushton 500 lekë reja, është shitur 300 lekë reja më shumë. Ndërsa në tribunën përballë, biletat që kushtojnë 2000 deri në 3000 lekë reja janë shitur respektivisht nga 3000 deri në 4500 lekë reja. Sikurse edhe çmimi në tribunën qendrore që nga 5000 lekë reja ka shkuar nga 7 deri në 8000 lekë reja. Ashtu sikurse ndodh rëndom, personat abuzuesi kanë shitur bileta të tregun e zi, as më pak e as më shumë, por ngjitur me biletarinë e stadiumit Qemal Stafa, duke bërë kashillë jo vetëm FSHF-s, por mbi të gjitha autoriteteve hetimore që duhet marrin masa në raste të tilla. Por siç ndodh gjithnjë në praktikë sfidave të tilla të kombëtares me rëndësi, denoncimet publike do të zgjasin 2-3 ditë dhe askush nuk do të kujtohet për këtë skandal që bie mbi kurrizin e tifozëve.